O Zotin, jepi begati, mirësi, faqe, qetësi, shoqëri son dhe adhëu ton Shqipëris e bashme të mbar njerëzis. Gëzuar e për shumë vjetë Fitër Bajramin, Zoti e bekatoft çdo ditën tuaj. Amin. Jemi të barabart, jemi dinjitos, si njerëz të besimit, si njerëz të pajtimit, si njerëz të paqes dhe njerëz po ashtu, fal të madhit Zot, njerëz të përkushtimit. Ky thesari pa çmuar është harmonia ndër religjioze fetare në të vend mrekullueshëm. Unë nuk do dëshiroj të bëj harresën në një moment kaq hyjnor, pa emra sigurisht. Ai i cili dhe ata vlezër që na dhanë mundësinë që bulevardi dëshmorët e Kombit, që një dëshmor sa po e kemi për cjell, me gjakun e tij ka vadit për lirinë e gjithë secilit prej nesh, e aq më tepër në krye të asaj detyre që derdhet shumicën e herës djerës e në disa raste si dëshmor dhe gjakë.